të enjten në destinacion. Kostandin Krisoforidi, Aleksandër Gjuvani, Lef Nosi, Manastiri Shën Vladimirit, të gjitha kanë një kryefjalë, qytetin e Elbasanit. Nuk mjafton një tur për të treguar historinë e çmuar që mban mbi supe, por në këtë destinacion do të vizitojmë objektet kryesore dhe flasim për njerëzit e tij të shquar. Destinacion, të enjten ora 18 në Euronews Albania.